Ndërkohë News 24 zbart dosjen hetimore ku rezulton se Gjokutaj, Ruli e Hoxhaj firmosën dokumente për t'i kaluar 1.2 milion euro i lirë thanës duke kompensuar dy herë si shpronar, por unë do t'lidhem tani me Klodiana Lalën për t'marë më tepër informacione. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Nisida, sikurse u that, sot në gjykatën e Tiranës pritej të zhvillojë masa e sigurisë për tre persona të dyshuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe bëhet fjalë për sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Financave Arlind Gjokutaj, drejtorin e burimeve njerëzore Fatmir Hoxhaj si dhe përmbaruesin Alban Ruli. Arlind Gjokutaj nuk është paraqitur në seancë gjyqësore, pra për të njohur me masën e sigurisë arrest me burg marrë mungesë ndaj tij, pasi sipas dy avokatëve të tij Genci Gjokutaj dhe Sokol Azizaj ai ka shfaqur në ambientet e izolimit probleme kardiake, e për këtë arsye është transferuar në repartin e kardiologjisë. Ndërkohë që drejtori i burimeve njerëzore, Ministrinë e Financave Hoxhaj dhe Alban Ruli u paraqitën në seancë gjyqësore, ata të tre dyshohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, pasi sipas prokurorisë kanë kompensuar dy herë ilirthanën për një godinë, pra një magazin e cila ndodhet në zemër të Tiranës, jo vetëm një shumë të konsiderueshme, por në kohën kur ilirthana sipas prokurorisë nuk ishte pronar i kësaj magazine, përderisa gjykata kishte vendosur që t'u akthente ato i shpronarëve, ndërkohë që ky fundit pa Ilirthana, i cili është arrestuar më herët, hiqej si pronar i ligjshëm i kësaj prone. Sipas prokurorisë, nga këto veprime të kundraligjshme, pra në shpërdorim të hapur të detyrës të kryer nga sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave dhe dy personat e tjerë, i është shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 1.2 milion euro. Sinjalizimi për rastin konkret erdhi nga një bankë nivelit të dytë, përderisa Ilirthana shkonte për afro 2 muaj tek banka dhe tërhiqte nga llogaria e motrës, përderisa lekët kishin kaluar në llogarinë e motrës së tij, shuma nga 1 milion lekë të reja dhe për këtë arsye banka sinjalizoi institucionet. Mbetet për të parë tashmë se çfarë qëndrimi do të mbajë gjykata, për momentin seanca është ndërprerë. Për ta kuptuar më mirë dhe për të fokusuar